Pezët profesora jetoj që ka. E në asnjoni, letë ma thot e shemëll asnjoni, se njoni është në punë. Pse? Me shku shemëll të aplikuje për punë, apet një të ndjerë të aplikuje për punë, a i thot, valla, i thot, ju i një largë për atje. Po, largë. Një bus të jeti i shkabit, kushton 10 milion, apo? E, me i lëshu në pite lifti, 10 milion dolar, 10 milion euro, t'i lëshush pite lifti, e derin në mëjet bjeshkës qka bëmër. Angilën të njërë pa punë, ne i tim krejt, edhe këta, edhe fjallet qka i thoni ju, unë jam shumë i bindët, se ti se doj për çdo ditë, i njëf çdo njani, edhe më me fjallë nuk besoj se do të rinjën njëri. E ne, stash ma nuk rinjën. Nuk rinjën, nuk ka besim. Edhe për kriju besim, që më ne, popli do të shikjoje se ta mëm është njëri i sinqer, gjithë do të pëkutet të ati, edhe ta bëje një shëtri, ta formuje një grupë ose një shëtri tjetër.